ta thot vazhdimisht kishte kritika për do kënd nga publiku, por kryefjala ishte si thash akuza ndaj gjithçkaje perëndimore dhe ka thënë që në fakt burimi i trazirave apo tentativave për destabilizim është perëndimi dhe jo Rusia, siç ka patur akuza nga pala tjetër. Dhe kështu ka dhënë disa shembuj duke përdorur edhe Serbinë dhe Kosovën si shembull dhe duke vendosur në rolin e viktimës Serbinë që sipas tij ja kanë marrë padrejtisht Kosovën dhe tani po e kërcënojnë apo po e shantazhojnë që nëse dëshiron të bëhet antare Bashkimit Evropian do duhet që të pranoj kushtet për njohjen e Kosovës apo edhe për lehtësimin e rrugës së saj për antarësim në organizata të ndryshme ndërkombëtare. Pra, vazhdimisht e viktimizonte Serbinë dhe e mbronte se ka humbur shumë dhe se në fakt në Ballkan gjithçka është gjithë këto trazira që ndodhin janë për fajin e perëndimit. Madje ka shkuar deri në atë që ka drejtuar akuza edhe për shpërbërjen e ish Jugosllavis, që ka thënë që është bërë nga shtetet perëndimore, të cilat nuk kanë dashur që ta shohin një bashkim të tillë të fuqishëm të shteteve në Ballkan dhe për këtë shkak tani ekzistojnë këto trazira dhe mosmarrveshje me shteteve të ndryshme që kanë dalë nga ish Jugosllavia dhe ka vlerësuar se të gjithë këto shtete ndoshta nuk do të kishin probleme, po të mos kishin ndikuar perëndimi që të mos e lejojë një aleancë të tillë të fortë dhe këtu nuk ka harruar përsëri të përmend çështjet ndërtetnike që e di që zakonisht janë një mollë sherrri, sidomos në Maqedoninë e Veriut kur është aspekti i çështjes maqedonase dhe shqiptare, por edhe aspekti i Kosovës me Serbinë dhe ka përmendur vetëm një moment që gjoja një kryetar kuvendi në Maqedoninë e Veriut ka përdorur një flamur të Shqipërisë, pra e ka mbajtur në kabinetin e tij, që ishte vetëm një moment, por që flet shumë për atë se çfarë në fakt ka dashur të nxjisë Lavrovi si debat në Maqedoninë e Veriut se ka ende trazira ndërtetnike që ai thotë se janë të nxitura nga jashtë dhe se kërkesat të bashkësive etnike në fakt po e trazojnë e gjithë Ballkanin dhe që janë të nxitura nga jashtë, pra duke amnistuar Rusinë nga gjithë kjo çështje, nga gjithë ato trazira apo tentativa për trazira në Ballkan dhe duke vlerësuar se thjesht perëndimi po luan një rol tjetër të fshehtë. Madje edhe për OSBE ka thënë që nuk shef ndonjë ardhmëri të kësaj organizate dhe pavarësisht tentativave për ta mbajtur atë gjallë, ai vlerëson se është në drejt kapitulimit dhe pavarësisht se ka ardhur këtu e ka legjitimuar faktikisht në këtë moment këtë organizatë, ai beson që nuk i shërben njerëzve siç e kishte moton e kryesimit gjatë kryesimit të Maqedonisë së Veriut me OSBE-n, por se ju shërben vetëm disa shteteve të fuqishme, të cilët e përdorin ashtu siç ju shkon për shtati. Pra, kishte shumë akuza të tjera po ashtu në adresë të emrave konkret, shteteve konkrete të cilët e kanë akuzuar për nisjen e luftës në Ukrainë, duke thënë që asnjëherë nuk e kanë dëgjuar në tërësi arsyen apo paralajmërimin e Rusisë para se të ndodhte invazioni në Ukrainë dhe madje u ka bërë thirrje gazetarëve që të hulumtojnë sa më shumë, sidomos për masakrën në Buça, e cila ishte një prej nismave apo e hapi rrugën për sanksione më të rrepta ndaj Rusisë nga shumë shtete të Bashkimit Evropian dhe aleatëve të saj.